Shala, Shoshi dhe Mirdita. Legenda Shales, Shoshit dhe Mirdites janë pa dyshim nga me të stolisurat në dhojnë e vetë në universin e legendave shqiptare. Kur flasim për Shalen, Shoshin e Mirditen, por sëri preceptojmë legendën e tre vëllezërve nga pashtriku i Gjakoves të Ram në Shirok, që nuk kishin tjetër pasuri, përveç një shosh, një shal dhe një buk. Prandaj, emrat Shal, Shosh dhe Mirdit, si pas interpretimit logjik të legendes, humbeten se cilit vla nga emri sendit, që morën ditën kur u ndan. Veqohet buka si zgjedhja ma mirë për momentin, mora buken e Mirdita, ose me kaloi Mirdita sot me këtë buk që mora. Çka presupozohet si pas legendes, se Mirdita ishte vllai i vogël, nga që zgjolli gjan ma të mirë. Ndoshta, Shala që i dyti që mori diçka ma të mvleshme se Shoshi, që i mbeti Shoshit si vllai ma. Thuhet se kur këta tre vëllezër u dyndën nga fusha Morines, mori njëri Shoshin, tjetri Shalen, dhe i fundit një tras me buk. Të flasësh për origjinën e fisëve të Veriut, do të thotë të notosh në ujrat e turbullta të një realiteti gjysëm legendar e gjysëm historik. Megjithatë, gojdhëna e tregon si një legend punën e Shales, Shoshit e Mirdites. Kjo të krijon përshtypjen e besimit për faktin, sepse edhe sot pas ka shumë kohësh, Shala, Shoshi dhe tre bajrakt e Mirdites, Oroshi, Spaqi e Kushneni, mbahen vëllezër dhe nuk kanë bërë martesa mes tyre. Si pas shumë gojlënave, thuhet se Shoshi rrjedh nga djali i dytë i Murdetit. Po cili është ky lind pytja? Ndu Cukeli thot, Shoshi rrjedh nga Zogditi i ditë Murrit, ndërsa Mirdita, si pas kësaj gjinologjie, i bie të jetë vllai i tretë që rrjedh nga Mirditi.